Tronditët futbolli shqiptar, vetëm pak ditë pas ngjarjes dramatike në Shkodër, kur trajneri i Vllaznis Ernest Gjoka u sulmua me thikë, një tjetër rast identik ka ndodhur, kësaj herë në Tiranë. Trajneri i ekipit Tirana U17 Migen Memeli është tentuar të goditet me thikë nga shtetasi Abdyl Çejku, prind i një futbollisti që stërvitej nga trajneri Bardheblu. Ngjarja ka ndodhur në kompleksin sportiv Skënder Halili në kryeqytet, menjëherë pasi ka përfunduar ndeshja miqësore me Tiranën B. Motivi i sulmit fizik ka ardhur për shkak se Memeli ka zëvendësuar djaloshin Çejku në pjesën e dytë, ky i fundit edhe kapiteni i ekipit. Ngjarjen e rëndë ka konfirmuar edhe vetë Memeli në një lidhje telefonike për Report Televizion. Amiri e rënduar psikologjikisht shumë. U largova kur fillove të goditesh me fikse, normalisht u tra aty u dhe u trem ti vej se u ndryn gjithë çunat. Edhe krenaria Limemeti ka qenë aty prezent. Po qëllove me grurë të pasaj qiti për qamën për sëllim të mua. Ama këta, shiko, motoja e këtyre dhe ajo që ka kërkojnë këta është të tremin të njëri. Kanë gjetur personin e gabuar, e kuton. Dhe ke mua mund vinë nga zoti, po jo nga njerës tjerë. Burimet policore bëjnë të ditur se prindi është identifikuar dhe arrestuar më pas, pasi e ka kërcënuar Memelin duke i thënë të presë fytin. Memeli ka qenë vetë në polici ku ka dëshmuar për incidentin dhe ka denoncuar ngjarjen. Migen Memeli është një ish futbolist i njohur i cili në të kaluarën ka luajtur me ekipet e Teutës, Tiranës, Partizanit e Flamurtarit, por edhe me një karrierë të pasur jashtë vendit. Ndërkohë, ka reaguar klubi i Tiranës duke i dalë në mbrojtje trajnerit dhe duke dënuar aktin e rënd.